Ladies and gentlemen, welcome everybody. Nu kthyem dhe jemi në pjesën e dytë të emisionit. Përshëndetje, përshëndetje, mirë se erdhët tek emisioni pozitiv. Welcome again. Nga hëna në prente kemi nga njëra anë këtu Çatipin, i cili hello. Vjen kur ti teket gati ditë për ditë. Dhe kemi këtu na Ilirin, ladies and gentlemen, i cili vjen për herë të parë sot, po që sidoqoftë erdhi. Dhe sot do flasim, që thoni ju, që të gjithë bashkë, do flasim për Austrinë. Ne zakonisht mlidhemi ditë për ditë këtu dhe flasim për një shtet të ndryshëm, që të edukojmë veten mbi të gjitha, se gjëra ndryshe kanë këta shtetet, edhe janë gjëra që sidoqoftë unë do i lexoj jam vete, se Wikipedia-n kështu bëj, lexoj gjithë ditën. Por thash hajtë i lexoj para kamerës që një rrugë dy pune ke para fytyrës, edhe të mësoj mja dy tre gjëra të reja. Plus që ndodhin gjëra në përuthime njërën tjetrën, cilat nuk i them asnjëherë sepse subi errada, si për shumë atëherë që më mori një i droguar në makinë ta zëm, edhe donte ndalonte në Vjenë, po do shkoj në tualet, po do shkoj në tualet. Më la 15 km më tutje, deqja dhe në qika tjenë minus 5 gradë Celsius, fjeta jashtë. Ndërkohë që e kisha fjetin falas edhe të gjitha vajta fjeta për jashtë. Po nejse, gjëra që ndodhin ato. Tani, pyet njëri cilës Chelsea lumturis, do ta them në pjesën tjetër Chelsea në lumturis, sepse e kam me vete këtu. E ka kështu. Elele me surprizë për herë, kështu që jo, okay. Po, tani jemi në videon e Austrisë, do flasim për Austrinë. Se futen këta në YouTube, shikojnë Austrinë, do s'm duhet më lumturia, thotë unë jam futur për Austrinë. Austria, siç thoni ju, gjithoni, 62% e Austrisë është e mbuluar me Alpe. Pra janë malet e Alpeve, gati në çdo vend, hiq Vienën e këto, është 62%, do gati 2/3 e vendit është mbuluar me Alpe, me male të mëdha dhe janë në mes të maleve. Nuk e di pse Austria gjithmonë kujton çokoladën si puna e saj. Markës Alpe. Mua Austria më kujton Nine, po tjetër më vetaj. Mos kalon në historinë e theu. Austria është vendi i ujvarës më të lartë në Europë. Oh, në Austri paska ujvara? Ujvara Krimel, po, edhe është. Si ishte më? Janë bashkë ato. Janë 380 metra të larta. Oh. Po, është një nga vendet më të njohura në Austri. Qofse ti vete në Austri, mund të vesh tek ujvarat Krimel, që janë 380 metra të larta. Se disha për ujvarë. Po, unë kalova një herë tani që vajta për në Zvicër, kalova në Austri se nga humëm në një rrugë andaj bëm 2 ditë të dilnim, që janë ca rrugë të maruara, futu këtej dilë andaj le mos e pyet. Po si e gjete vete një herë në atë lloj situatë? Po gjetëm rrugë kishte, nuk kujtohet kishte, po futam ca rrugë të desh dolem Dolomitet Italisë 2-3 herë dhe pastaj futesha prapë se për të dalë ajo që rruga, dilën Itali, po unë doja të vazhdoja në Austri, dilja andaj nga Innsbruck nga këto gjërat. Andaj u humba 3-4 herë pa punë madhe. Vetëm e di çavi vetëm këto lloj situata të ndodhin ti vllaz. Po mua më ndodhte normale se sot është më pyet Julin, ke kanë herë në Australi? Çfarë mirë. Po kam vajt një herë në Austri edhe kur vajta para janë 12 vjetës për herë të parë në Salzburg, më thanë, ua, erdhe në Austri, pse erdhe, qa do të bësh këtu, më thanë, ka në një fikse, po, tha që erdha të shikoj kangurët. Në Australi. Oh my god, si t'ja themi, thosht një nopo bëkshu. Edhe pastaj më blen një blues, jo thosht e no kanguru si në Austria. Ata tipa da, dhe ati kam parë për herë të parë bora. Jo, oni di që po mendosha fakti që të qunë në këshu kopsh zoologjik, ja ku janë kangurët. Shpela me madhe me akull në bot, gjendet në Werfen të Austrisë edhe është 42 km e thellë. Oh. 42 km shpellë. Atje mund të strehosh gjithë Shqipërinë, vetëm që është me akull. Është interesante, jo. Në kam dëgjuar për shpella në Toksore ose shpella në New York që janë shumë të bukura. Mm-hmm. Po shpella me akull. Cilat janë shtetet që kanë kufi Austria? Italia. Italia. Epi, avash. Gjemës janë 8 copë, shtet i vogël, po ka 8 copë. Zvicra? Gjermania, thot njëri, po. Gjermania, po. Zvicra, po. Slovakia, thot njëri, po. Austria me Slovakia, ndi, po. Po Slovakia është më sipër, apo? Po është më sipër, po është ndaj që ndanë në Çekin me Hungarin. Ha. Polonia? Jo, Polonia, jo. Ja, larg. Hungaria? Hungaria, po. Çekia? Çekia, sipër, po. 6, ngellen dhe 2. Italina e përmendët. Po, e tham. Mm. Ha? S'po më vjen. Gjermani, Çeki. Slovaki? Slovenia. Slovenia, bravo. Hungaria, Italia, Zvicra, ngeli dhe 1. Dhe 1 që po, Gjermania, e keni në perëndim, po. Vetëm që në Francë, se aq. Gjermani, Çeki, Slovaki, Franca. Hungari, Slovenia, Itali, Zvicër dhe ngeli 1. Jo, Franca s'është dhe... Jo, është lartë Franca. Po prit, s'është afër me Gjermaninë, me Jo, s'është Slovakia, Franca, Monako. Ah. Gjermani, Çeki, Slovaki, Hungari, Sloveni, Itali, Zvicër janë në kufi të Austrisë. Kush tjetër? Një shtet tjetër është në kufi. Luksemburgu, thot njëri. Jo. Liechtenstein-i është. Bravo. Unë te Liechtenstein. Liechtenstein kam qenë 2-3 herë, ka gjë vendosh. Del një xhiro edhe ops, do të marrë. Kale kufi nga ana tjetër. Po, do të jetë ura atje dela ana tjetër. E po këto i ka peripecira. Është një nga vendet që riciklojnë më shumë, janë eco-friendly, që thon 63% të meturinave i riciklojnë.
Edhe këtu në Shqipëri riciklojnë, pavarësisht se vjen ai që na merr kazanin edhe hedh në të njëjtat. Jo, ai po. Tjetër Muhamet ai po. Mali më i lartë në Austri është Grossglockner. Është 3798 metra. Jo, nuk është 8000 metra sa është kjo, po 3798 metra. Është më i madh, edhe është më i madhi në Austri. Grossglockner. Edhe është pjesë e Alpeve normalisht, që është atje. Një e treta e vendit është plot me me kështu me pyje, si thon. Ka vetëm pemë, edhe nuk lejohet. Sa që e bukur të jesh, aq i rrethuar me pemë, njësin e ke aq të ëmbël. Natën do jetë e frikshme për mendimin tim, sepse të jesh në pyll natën, varet ç'a pylli. Në malet e në Alpet e Austrisë kanë gjetë personin që dëshohet se është personi me tatuazhe më i vjetër në histori, Ozzy the Man. Para 5000 sa viteve, si ka pas disa pika çanje, si besohet se ka pas tatuazhet më të vjetra më në historinë e Malit Austrisë. Me shumë mundësi kur i bënin binjak atëherë i fillonin u bënin tatuazhe. Jo, se disha këtë. Bënë njëshi, dyshi, treshi me numra, ashtu shpikën dhe numrat. Oh, një koment interesant. Austria është vendi që mban armët e Skënderbeut. Ku i ka dhe bustet të Skënderbeut Austria. Ekziston? Po bust ka dhe Italia, dhe Roma ka. Jo, busti, ky po thot për armët, domethënë ato që kanë qenë vjetra. Ana de armas e ka një kështu, një lloj arme. Nëse Austria ka 13 maja mbi 3000 metra, me që se than 3788 që tham atë. 13 maja, 3788 që ajo. Që ta dim se mos na bie te kush do të bëhet milioner. 3788 metra, ka 13 maja mbi 3000 metra dhe ka 34 maja mbi 2000 metra të larta. Tani, po. Skia është sporti më normal. Po dije se gjithë ato male që ka. Ja, Austris mbi. Në difuzion punë gjithë ato. Po. Ngjiten me hiking, unë të pafen kufën shtrase edhe zbresin më të poshtë me ski që ti bien shkurt ata. Edhe është sporti që kanë ata mbi 100 vjet. Edhe duke ikur lart edhe më poshtë. Po. Paska histori të gjatë. Innsbrucku për shembull, që sa qytet që doja dileun kur humba atëherë, kanë vënë 5-6 herë po në Innsbruck se është kryqëzimi i Evropës, ai do thoshë që është Innsbrucku, në asnjë vend tjetër nuk vend të biesh as shumë. Ka mbajtur dy herë lojrat olimpike dimërore, sepse dhe dim në dimër bëjnë lojra olimpike një herë në 4 vjet kur nuk bëjnë lojra olimpike. Do të thonë 2 vjet ka lojrat olimpike, pastaj ka atë, pastaj këtë, pastaj atë. Edhe një herë ka pat 64, një herë 76, edhe me sa djova unë do i bëjnë prap. Sepse atje bie borë në fundit, s'mund t'i bësh Shqipëri lojra dimërore, se s'kemi as kështu ski. Au thashë zonë. Në shekullin e 19, 1800 e ca, Austria ishte një nga shtetet më të forta në botë. Edhe e gjitha ajo pjesa që 700.000 km katror, do me që Austro-Hungaria atëherë normale, edhe ishin kishin që nga Krakova mbi vete, që nga Lviv andej, edhe deri në Odesë dilin paka shumë, edhe këtej me Bolzanon edhe me Trento Alto Adigen, ishte e gjithë pjesa me atë me si bje me Kroacinë e Veriut, me një pjesë të Çekis, ka qenë nga shtetet më të mëdha në botë, u bë luftë parë botërore, bum, iku Austro-Hungaria, iku Perëndoria Osmane, edhe dolën këto shtetet e tjera, iku dhe Prusia si shtet. Tre shtete që u zhdukën dhe se ekzistojnë më. Tani 3000, sa që ky? 5300 vjet i vjetër ai tipi, eh? Ai me. Po. Ocë. Ëc. Nga quhet Ëc, nga që Ëci, Ëc, Ëc, nga që është lugina e Ëcit në Tirol atje. 5300 vjet ky tipi. Me tatuazhe. Kartolinat kanë dalë për herë të parë në Austri. E dinit ju këtë? Prit, një moment. A do të thonë krijuesit e kartolinave është Austria? Në Austria. Atë po mendoj se po diskutojmë një sistem që për shkakun ka marrë malli për kartolinën, do të thonë që shpresoj të jesh mirë, kështu diçka. Unë dërgova kartolin para dy ditësh dërgova kartolin. Ku? Lituani. Ah, Lituani. Unë po them. E kam marrë malli kush? Ka marrë malli. Dashka të dërgojmë ti. Dashka të jesh mirë të përqafojmë fort. Po nga Monako. Do ta dërgoja me gjithë çejf, po s'di ku ta dërgoj në Tiranë apo në Elbasan. I dashur çatim. Uroj të jesh mirë. Po, është në muzet Vjenës këto të Skënderbeut. Thot, po, normal, i kanë vje dhe i majnë atje dhe duhet paguajmë ne si shqiptarë. Vemi paguajmë lekë që të shikojmë këto të Skënderbeut. Edhe po kam lindur në Shqipëri, paguaj për pa xhaxhaj. Austria thot njëri është vendi më i mirë për të jetuar. A është vërtet? Varet, nëse do të jetosh në plazh, Austria nuk është vendi më i mirë, se ka shumë plazhe edhe ato kanë. Ka plot persona që vdesin për hiking, ka plot persona. Po, ka shumë që nuk din të bëjnë hiking e vënë atje sipër edhe vdesin. Po, dëgjoj, hiking është vërtet që duhet një formë informacioni më tepër, se këto kujtojnë se është vetëm ecje. Jo, duhet të kesh edhe fizik, duhet të kesh një formë stamine, aq të mirë sa që kur ngjites mali mos jesh
Të të merit firma si ma asëm. Ose, para se ta kesh atë, duhet fillosh që ta kryosh ata, vashavash. Se mund fillosh ti stërvitje në shpi i kotë për qef që të vesh një dit hiking. Do fillosh, do bësh hiking, ata, vashavash, mësoj. U ma i mend, kur kemi po gjime bashk, ka qenë ajo shpela e... Piratve. Jo shpela piratve, më, kur kemi qenë, kur bëm promocionin, ku ka qenë ajo, shpela e... Në gjvën. Atë që thua ti, jo po ti s'ke qenë. Se ke... uga, më. A, për ugën, po, po. Te shpela... Te plumbasit, po. Te plumbasit. Kemi bo haki, po, mjo më pak se jorë. Shikoj e ti, rënduar, me zonë mirë e frë. Po. Që ti, pje mirë. Per, per, ti e së të këshu i varë, komplet. Nuk e pëshë mirë. Mirë, shumë mirë. Edhe, të bo këshu, sa po më pëlqe pamja. Mu, për pak se s'po po të shote, sa pëlqe pamja, po, po, më këllushme. Ashtu së tërvitesh. Po, eshe, pra, ti du të bësh së vidje. Po, ta bëje gjdo të shtunë, ato, shpëllën e pëllumba si ci për atje. Çfarë të tjerë që kanë? Plus që kishim shoqëri, kishim një buk të lezetshëm që na përcillte. Shkojmë te shpella, pastaj në çoftë prapë. Ja, më amon molla, unë ai dal tërditë. Tani, për Austrinë po flisnim. Austria është të bërë pjesë e Bashkimit Evropian në 1995-ën. Para se fillonte lufta jonë këtu. Ne ishin ata, ata po bëshin pjesë e Bashkimit Evropian në nxorrëm armët. Po ne se atje jemi punë madhe. Flamuri i Austrisë është ka dalë që në vitin 1191. Një nga flamurit më të vjetër të botës, normali San Marino është më i vjetër me sa dijun, po një nga më të vjetrit të botës, nga 1191 është gati 1000 vjet flamuri i vjetër, ai që është me kuq bardh kuq edhe oh. me shqiponjë në mes pekin për. Nga një herë me shqiponjë, nga një herë pa shqiponjë varet se si e kam. Nga që ka qenë thjesht kurse flamuri shqiptar s'mund të jetë aq thjesht. Austria është një nga 6 vendet e Bashkimit Evropian që nuk është pjesë e NATO-s. Si më nuk është pjesë e NATO-s? Nuk është atë që kur u bë Shqipëria thotë s'do të bëhem pjesë e NATO-s. Po pse më ka qenë NATO po gjithë ato vend po. Jo më la, gjithë. Austriakja Berta von Stutter, Schutner. Po jo Schutter u bër. Schutner, që e gruaja e parë që ka fituar Nobelin për paqe në 1905-ën, edhe është austriake. Po. Po mirë, më fal, Austria s'm duket se ka më shumë. Mhm. Çmimi Nobel. Nuk e di për çfarë, për literaturë, për shkencë? Jo, për shkencë. Për shkencë ka Me siguri duhet të ketë. Po për atë e kishtë. Përshkën s'ke sa dush. Tiergarten Schönbrunn në Vien është bërë në 1752 dhe është një nga kopshtet zoologjik më të vjetër në botë. Okej. Okej. Kopshtet zoologjik më të vjetër në botë. Pizu e qëfar lëj kafshe ka më të vjetër në botë. Janë të plakur gjithë. Po tani Luan pa dhëmë se besoj të ketë. Pa brosi ishë të menu. No kangur here, qërë kopshtet ko Austria? Ma si kangur nuk qete. Këtu duhet të ketë te Tiergarten Schönbrunn duhet të ketë. Okay. Po tani kam dëgjuar që e ka kthyer në kështu në vend azilantësh, po prapse e ka ndryshuar emrin. Pse va? Austria, në Austri është fati keq, konsiderohet fati keq, nëse ti bën gëzuar dhe nuk e shikon në sy tjetrin. Ta bësh kështu. Na, ideja është. Jo se bën, ama gëzuar gjithë njëri. Jo, kemi folur të supersticionet. E kemi diskutuar pa. Dhe më kujtohet që është mungesë e respekti njërë se supersticione thonë kështu. Supozo që po nuk i pe personin sy, dije që ai do ketë jetë të rënuar. Kështu e egzagjeron. Si ti bëja me stil, tak mos shiko kështu. Jo, jo. E shikon kështu me stil, gëzuar, edhe. Po. Kalon nga vështimi tjetër. Është e vërtetë, e mbyll sytë edhe tak ja bën kështu. Tani, Libraria Nacionale e Austrisë në Vien ka mbi 2 milion libra. Edhe është një nga librarit më të mëdha në botë. 2 milion libra. Tani që themi të vërtetë, edhe libraria jonë këtu ka shumë libra. Po pavarësisht se është e hapur tjetër mua, betaja por, ka. Por, që ekzistojnë por. Ka një por. I ka shumë por, ne nuk e dim sa kanë, por. Kush e di sa bukur është literatura australiane? Ah, austrisë. Austriake. Austriake. No kangurus in Austria. Po, kanë koala thot njëri këtu në atë. Po ku ka vetëm kokën që nxjerr ai kokën ai si quhet Coca-Cola? Jo, yeah, po thotë ndoshta mos e ngatër me sloth-in, si quhet ajo? Me atë tjetër. Se koalat me sloth-in supozohet janë kushëri. Gjysmat e burrave austriak janë mbi peshë thot. Jo. Yeah. Po, gjysmat janë mbi peshë. Fix for hiking. Fix for hiking. Gati për hiking. Po, kurse vetëm 20% e grave austriake janë mbi peshë thot. Oh. Që është ajo përqindja më e ullët në Bashkimin Evropian, 20% grave, kurse 50% burrave janë mbi peshë. Shif shif. Domethënë atje ka gra që janë mbi peshë, s'ka shumë burra që janë mbi peshë. Bëjnë llogarit vet. Do të shkojë balanca. Do të ishte shnoshet tjetra do të psohet. Pa, bëjnë hiking grat. Dërgojnë grat. Këta bëjnë tatuazhe vet. Drejt.
ka standard nga standardet më të larta të jetesës në botë, që na çmend në komente, në mesazhe, edhe me emoji na dërgojnë më të lart kështu, po. Jo, mirëqenie thon. Ka gratuntore thon. Po, po. Mirëqenie ka, jo jetëqenie. Mirëqenie. Jo si në ca vende që njohun. Po, nga më të larta në botë, jo në atë. Domethënë se atje aq ka ajrin e pastër, nga aq ka Vienën, një nga qytetet më të bukur në Europë, sugjeroj totalisht veni. Ka bileta direkt duke ikur nga Tirana. Ke Salzburgun shumë i bukur, ke Gracin, ke Villahun, dalësh në gjiro për Christmas Market atje, ke Innsbruckun, ke të gjitha ato, pastaj nga Innsbrucku deri në Liechtenstein është një rrugë e gjitha me Imps, që është ajo me të gjitha, janë të gjitha ato fshatrat e qytete shumë të bukur, nivel më vete, totalisht, po. Thot njëri po, është me standardet më të mëdha, por është nuk është ngrohtë, thot. Nuk është ngrohtë, apo kur futesh në shtëpi atje nuk të futet era nga nën der nga mi der njërën tjetër, është shumë bukur. Dëgjoj mua tani, duhet vesh, po duhet vesh jo si refugjat, duhet vesh si pjesë atyre, të ftojnë ata në shtëpi. Edhe është çike vështirë të ftojnë austriakët në shtëpi sepse kanë atë kanë privatizimin sa. Kanë atë mënyrën e jetës që i thonë mine house. Imja. Po, ishte njëri që kishte kështu camping, kupton? Edhe i thash të vitë të rritë unë tash vetë çadrën. Nein, tha, mein Kampf, tha, është camping domethën. Më nëse si the mein Kampf, ka shumë i përpërat. Po me pi, beson se do të pinë shumë, me kënë se janë aty afer Gjermanisë, të jenë... Re, pinë vëtë vetëm që do të shikojnë në sy, kur pinë. Do të shikojnë, po ideja është që mos të cilin tërë, zola, po të shikojnë sy, dhe ti është mirë, do po të shohë mirë, jo këtej kokën edhe gëzuar, zola, se... Në 1818 kanë kryuar atë, si thonë, makinën e qepjes të parës në botë. Ah, shumë që e mirë. Po. Kanë bërë makinën edhe direkt pamon, ndërkohë që ne qepnim me dorë, ata qepnin herë 10 sepse qepnin me kështu austriake. Austriake nuk e di, po di që gjermane apo austriake është ajo firma Zinger e këtyre të qepjes. Po është një lloj firme që bëjnë ato makinat e qepjeve. Liria e fes është shumë e rëndësishme në Austri, edhe kur ka lajmë vetë 14 vjeç, ata mund të vendosin vetë fenë e tyre. Deri 14 vjeç nuk bie njerëj gjatë. Dgjoj, ajo është më shumë zgjedhje personale. Po personale është, po personale, tash fëmia ndoshta nuk mund të di as. Po tani derisa është personale, pse gati të gjithë në Indi janë hinduistë, edhe të gjithë në Indonezi janë muslimanë, edhe të gjithë. Është frymë, është frymë si rritësh. Tash nëse të kalojmë në tradicione, edhe në po, në Arabi janë muslimanë, a frymë si rritësh. Jo, aty nuk çonohet fe as. Është zgjedhje personale. Një çereku i Austrisë jeton në Vienë, që është kryeqyteti. Në Vienë unë duhet vetë prapë se një herë kam qenë të vërtetë në brenda Vienë, edhe një herë aty të bloku makina. Një herë jo kam qenë me autostop atëherë. Që makinë e botës nuk kemi. Po duhet vetë prapë në Vienë. Kam lënë që të vetë edhe të ulem vetë një javë. Për shkakun vetëm të rrinë në Vienë edhe ta zbuloj se kanë mbuluar të tjerë edhe duhet të zbuloj. Duhet vetë. Kanë diku aty afër kanë atë pallatin si thon veror të Habsburgëve. Habsburg janë ata, ka qenë një mbretëri që martoheshim me njëri tjetrin që mos të humin gjakun e pastër. Gjithmonë kjo gjaku blu. Shënbron Palas quhet. Ajo ka 1440 dhoma. Oh, shif. Sa është 1440? 120 me 12. E di shpinë e bardhë amerikane? Tani. Jo, e di shpinë e bardhë amerikane. Atë në 10 fishoje, ai shi dhoma ka. Pse sa ka ajo? 124. Diçka e tillë. Jo, më di që ka shumë dhoma si për konferencë, si për gjumi, si për nuk e di çka ka qenë një event, po ka qenë jashtë ai. Me kësh dhoma do të jetë ai hoteli, si thaj ti do më hap ti? Me një mjekë. Ekziston një hotel në Malajzi me 10,000 dhoma. Wow. Don pronari do 27 vjet të vjen në një dhomë ditë për ditë që të shkojë. Po. Jo, thjesht habitem për faktin që është menaxhimi i dhomave, do më thënë të është një pastrosi që do bo bësa një pastrosi gjatë. Jo, imaginoj, bo e kam ditën e gjatë, hajtë të të meresh të kjo një javë do të pastrohet. Do të marrë taksit shke të dhoma tjetër. Dhoma 27,524. U, më falë se më gatrova që e 72,524. Hajtë këthe e më rapë qëvaj. U, plego se jam tëpë, më që dhoma jeti. Hajtë të gjithë. Alo room service. Do vini nesër. Ti bukat të vje ajo me mjesin. Më njezi një kushe të më njezi, pa unë e kam. Unë për iki, vla. Në Austri, ajo, ushtria është e detyrushme. Është të pakëtën një vit, të vesh të besh ushtar. Një vit? Në Austri, po të pakëtën një vit, minimum një vit, se ti mund të vesh të besh për shumë kuzhinjer në Austri, dhe është një vit e gjysëm. Mund të vesh të besh gjërat tjera që mos të kapësh armë, dhe është më shumë zakonisht, ose radiomarës, edhe këto edhe janë më shumë ato.
Po atë ka pas edhe Korea e Jugut. Domethënë që personi futet për ushtri për një 2-3 vite, po kjo pas ka kështu. Dhe Korea e Jugut. Mos ka lënë atë temp. Di që do më shku për çep. Korea e Jugut futesh nuk del më në ushtri. Po, je ushtar deri 60 vjeç që je pronto me armën e dorë këto. Siç bënin këto zbor një herë kohë, nëse. Me pritshmëria e jetesës në Austri 81 vjet, domon 81 vjet do jetosh, e ke garantuar. Edhe pastaj për më mbrapa ku i diet. Ka shumë njerëz artist të njohur thotë tu, si për shembull Gustav Klimt, Egon Schiele, edhe një piktor që si ja thotë emrin. Pipit. Okej, le. Du më pa. Ekziston një shkollë që quhet Spanish Riding School, e cila është në Vienë. Po është për t'i dhënë kalit, ke parasysh referatu, ke parasysh ata që bëjnë me shigjeta. Me shtiza, po. Se kur thua shigjeta, nuk je harktar. Da. Që është e vërteta, po, ashtu është. Tani, në Vienë ekziston një rrugë shumë interesante, që quhet Ringstrasse, që është një bulevard rrethor, që të bësh gjiro atje të futesh rrethor, si kuaj të bësh rrethor, edhe e kanë bërë, po, ka qenë e lartë ajo, po e kanë grimuar poshtë, e kanë bërë rrugë, edhe e kanë bërë që në shekullin 16, që 1500 e canë. Oh, pas ka gënë qa? Arnold Schwarzenegger. Schwarzi, thoni zi. Zvarse, se po kalem te. Ka qen aktor Hollywoodi, njëherë ko, nuk është më. Ka qen ambasador, edhe pastaj ka qen guvernor i Kalifornisë. Edhe ka lindur në Austri, edhe që ku lindi në Austri, ku diun, pësoi një lloj shoku që atë theksin nuk e ndryshoi asnjëherë. Po, është në Elbasani thotë njëri. Nga ka Elbasani. Le të thonë që është austriak. Po, Noldi nga. Jo, e di çmapit një nga intervista që ka bër Arnoldi. Është fakti që un kam pasur sukses, më kanë trajtuar si mbret dhe kur pas atë rënje, statusin që ka pasur, që kalova një njerëz thjesht, asnjëri nuk më vuri syrin, në kuptimin që mu desh të domethënë të nisja prapë nga e para ose të sistemoja veten. Edhe ka qenë një intervistë çik depresive, si se ka qenë një nga podcast amerikan dhe nuk e di pse më bëri shumë përshtypje. Se ai person njifej, ka qenë i respektuar, ka pasur përshtypje njerëz. Bodybuilder për sa vite? Me Noldin kemi hengër Bugaçe bashkë thot. Ah, të keqen. Është në Elbasani thot, le të thotë. Opsione Bugaçe. Na hapi. I'll be back. Me Bugaçe. I'll be back with Bugaçe. Do dy apo një? Jo, teta mira, një dua sot sepse nuk kam lek me vete, por do vi nesër pra. I'll be back. Marr një Bugaçe tjetër. Babai i gjenetikës moderne, Gregor Mendel, ka qenë murg në Austri. Ishte murga e tipi, edhe u bë i njohur për eksperimentet që bënte me bizelet. Kapte bizelet edhe atje e gjeti që ekziston ADN-ja njërën tjetër. Do të thoshte pse kur mbjell bizele un bëhet bizele dhe nuk bëhet fasule apo të bëhet kudi lop. Jo, interesante, nëse ti ke zgjedhë jetën e murgut zakonisht. Po është murg 24 ore ka stakuar ai atje, nuk rrit shikoj kudi un Instagram e njërën tjetër, merret vetëm me bizelet. Imagjino çfarë bëri tipi tërë jetën, shikonte bizelet, i mbyllte edhe priste 3 muaj për përgjigjet e bizeleve. Po ti nëse kalon domethënë, është edhe një nga faktorët shumë interesant për faktin që zbuloi strukturën e ADN-s. Po i konsiderosh sikur ti del edhe nga jetesa e murgut, se ti po jep domethënë përgjigjen për anatominë njerëzore. E vërtet, njerëz të tjerë të njohur, famoz, klasik, kompozitor muzike për shkakun, janë Mozarti, i cili qenë në Salzburgu, ndaj ka dhe ato si thonë atyre çokoladat, Haydn, Schubert, Johann Sebastian Strauss, që kemi dhe sheshin Strauss këtu që kanë bërë lule tani të sheshin Strauss, hidhin një syri, i këni dili një gjiro sepse kanë dalë ato lulet manushaqe, janë shumë bukura. Bruckner dhe Mahler kanë lindur që të gjithë në Austri. Imagjino sa njerëz kanë lidur me talent në Shqipëri, po nga që nuk ishin aksesin për muzikë të tillë, por nuk u bën asnjëherë. Pia më e shitur energjetike në botë, në planet, në univers, okay? Red Bulli është krijuar në Austri. Në fakt ai ia vodhi një tipi që kishte në Tajland edhe bla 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 gjithë ato. Ai modifikoi për Austrinë, Austri. Po. Nuk e di pse po qesh me komente sepse kujton çokoladën. Mozarti është super çokoladë. Sheshi Strauss është ke xhamliku me jau, thot njëri. Po, Mozarti është super çokoladë. Po, është super çokoladë. Po, në Austri. Po, është super, super është. Po, unë kam qenë tek ajo fabrike Lindit në Zvicër. Interesante. Po, dihet, çokoladë puro. Willy Wonka. Që 15 euro hyrja. Po, ja vlente. Ja vlente se pastaj ato çokoladët janë me 500 lek, me 50 cent sa e bie, edhe në fund mund të mirjen ca.
Edhe unë mbushem me çokoladë më lart, edhe pastaj ishi. Ore vajtam me çokoladë. Do të bëhesh çe. Disa kam marr. Akoma kam makinë çokoladë më duket. Kam mund të kemi. Do të ishi jo vllah. Kam marr 70. Atë do të ishi. Të më marrën mua zviceriane 15 euro. Kam marr 70 euro çokoladë unë atje më. Çfarë komë di lezë Julia pas kanë dhënë lekët fabrikës. Ora kam dhënë 4 fishin. Isha gati të ishisja. Kam ngrënë 3 ditë kam ngrënë çokoladë mjes drekdart. Po si nuk të ra diabeti për djalin? U ngrit diabeti, nuk ra. Po, Vjena është votuar si qyteti më i jetueshëm i 2019-s. Sa po thanë edhe të tjerë. Pastaj është votuar më mbrapa, është votuar dhe Zyrihu, Singapori edhe ca qytete të tilla. Mm-hmm. Mua s'pëlqejnë shumë ato qytetet e mëdha, m'pëlqejnë qytetet e vogla, po domethënë në Austri ka disa qytete që janë më të vogla dhe prap janë të jetueshme. Innsbrucku shumë i mirë është për shembull. Po ka disa qytete që janë në anë të liqenit apo në anë të lumit atje. Është bukur. Shatra. Është bukur. Christian Doppler, ai që ka bërë Doppler Effect, dizinju, ka lindur në Salzburg. A është me soundin? Po, me zërin është, si për shumë makinat e Formula 1, pse dëgjojnë ndryshe kur vinë, apo një, e dëgjojnë, kur ikin, këta pse leviza e gjëja. Po, është e vërteta, jo, është, ka një lloj shpjegimi, e kam bërë njërë unat shpjegimi, po është gjëja me mërzitshme që mund të bësh në botë, kështu që le se dhe se bimë të njëti nga bimë. Në varezat e Vjenës, shumë gjë pozitive, kjo, ka 3 milion varoshe, thot. Varoshe? Pa, shumë si thot? Ato të varezave pa, përfshirë të Beethovenit, Schubertit, Straussit dhe Brahmsit. Po, kaq. Ja përfshirë qirë. Gëzoni, Milet, gëzoni. Po, në, në, në festën e Salzburgut, Salzburger Festspiele është opera me madhe dhe me interesante që ndodhë në Europë. Të bëthën nga që kanë atë festën, një javë reshta ashtë ajo, bëjnë opera të ndryshme, teatre të ndryshme, një festival që ka. Jo, e di çapo më për operën, pse vetëm si stërvitën këto tenor të vllaqë man aq gjatë notën. Un tani që u kujtova se kujtoj me vonesë në Salzburg kam jetuar një muaj. Kam dhënë një muaj. Një muaj. Një muaj në Salzburg edhe një 15 ditë në Munich. Kam dhënë një muaj edhe doja të veja një herë tjetër para 7 vitesh, se kam dhënë para një 12 vjetësh, do. Kaluan 5 vjet doja të veja edhe ishim në Mallorca. Shumë atje në antë plajë, do në eki aeroplanis, do në eki, do në eki, do në eki, hajë dërës, do në eki aeroplanis, hajë se do në eki, ikni me vrapsi, ikhte do të këmët, edhe humë me aeroplani, përfundimisht, dhe zvajtëm Salzburg. Qatë bim, mjë të gjetë një bilet me 10 euro, se pam tërë Europën, ku tjetë, vetëm të iknim, se vajtëm që vajtëm të rinë në aeroport, gjetëm një bilet për në Hanover, edhe hipa vajtëm Hanover, punë madhe, thash do vetëm Hanover, pastaj me autobus vajtëm në Amsterdam, edhe në autobus takova një vajzë që kishte 30 vëllezër e motra. Para 7 vitesh tani klasë. Ja ti paska pas punë mirë. Ja ti që muzikante edhe kishte. Ka pas punë mirë ti ati. Jo, shumë e çuditshme kishte, më duket se ekziston kjo intervista, po është kanali Zjarr TV-s ku bëja emisionin e parë atëre. Edhe se atëre fillova në televizor, mm-hmm. për atë emisionin. Edhe kishte 30 vëllezër e motra, edhe tjetrin e kishte muzikant, këta se njënit, kishin një vit që kishte marrë vesh që doktor e dinte, po s'dinte babajin ajo. Edhe ky tipi kishte bërë 30 kalamaj me këtë, me dhurimin, siç e ke parasysh. Edhe jo, në anëna ndryshme, normale. Edhe që të gjithë ta kishin kështu, kishin gjak muzike, pavarësisht se prindrit e tyre që i kanë rritur nuk merrnin vesh me muzikë. Domethënë ai ka kontribuar për komunitetin, ka kontribuar shumë. 30 vëllezër e motra nga ka kontribuar. Ajo. I kërkonte si Pokémonat më të. Kishin gjetë një 15 edhe kërkonin 15 tjerë se e dinin nga spitali që qenë 30, po se dinin kush 30 qenë. E po ti e shaq i etur. Po. Ore kam seriozisht, ti flasin për dhurim që kishin bërë para 20 e ca vitesh. Po, pra, kishte bërë ai muzikanti se merrte lekë, merrte ku diun 100 euro sa herë që bënte dhurim. Kishte bërë një 30 herë dhurim, ai me 100 euro, 3000 euro, kishte marr lekët, kishte futur në xhep. Edhe kjo tipi, edhe unë e pyeta në fakt, e kupton, sepse ne ishte edhe një moment që kisha dashur shumë lekë atë, kupton. Edhe pyeta, ore i thash si ndihesh si kalamar. Ta jo në rregull, unë falenderoj tha që na dha jetën, po kaq për mua është thjesht dhurues tha, kupton. Dhe edhe sa bëndaj thash 100 euro thash sa herë. Ku është ky vend? Ku shkoj? Çon ani më mesë të pa telefonin. Po mendoja një çadër kampingu 20 euro bën atë. Alë çadër atë për jashtë. Edhe gjithkohon Juli ka nga ata çokoladat. Një muaj atje kam jetuar me çokoladat. Te vjen fish me ato që po ti kam më të rapis. Do të vetja si vullnetar më vllaç. Se mos paguam ne unë. Çi doma të çik bëj. Jam i sigur që disa prej kalamajve atje mund t'jen traumatizuar nga rast, gje, po kjo që shumë regull. Jo, e ne mund t'a bëjmë si fond shakaje. Kjo që kanadeze kjo tipja. A, kanadeze? Po, edhe ishte këngtare opere.
po bënte namin si këngëtare opera 2, nuk e di, jo, thjesht i bëra një intervistë atje në autobus me Flixbus, kisha paguar 5 euro atje për tipun. Ai 5 euro sikur të digi çik më shumë apo. 5 euro vetëm në Hanoveri në atë në Amsterdam që është shumë mirë, kështu që qenë në rregull. Plus që bëra atë video në atje isha në rregull. Okej, okay, dolëm me fitim. Plus që mori 100 euro. 100 euro. Është marrë 100 euro vetëm. Që dovojmë, more, po, se dovojmë me 30 kalamajnë për botë dhe ti kërkojmë sikur janë Pokemon. Tjetër mua bet ato, nejse. Qoj e pun, thot njëri. Pun 8-5. Po pse do dhe pushim ti në mes të drekës? 8-4, mire shte vre. Maro pushme të njërë. Një nga koret më të mëdha, ata që këndojnë në kor, është kor i qunave të Vjenës. Është gjetur në 1488. Po, shi, ashtu mund t'i bësht 30 kalamaj, t'i bësht t'i luajnë të kori i Vjenës të të. Christopher Waltz është austriak, ka fituar 2 Oscar. Po, e keni parësysh kush është Christopher Waltz? A i që ka luajtur të Inglourious Basterds. Oh, po. Ose të Django Unchained. Ama a i që i vretë të tëri. Po, po. Më ka përqiu filmi janë Django. Shumë, dënë, që t'kesh i natë një aktor duhet jetë shumë i mirë si aktor. Nga si që ka qenë Kazet e Papel, që ka qenë Arturito, ose ai personaj. Robi shumë i mirë, por rolin e ka lujt, aq të rryer. Si Nandin Ali Brajdi. Ferdinand Porsche, ai që ka bërë Porsche, kishte lindë në Austri. Jo. Yeah. Po, po. Po tani në një vend do lindë, ai kodë. Po jo ma, klini, po thjesht në Austri, po api të mund. Në Austri ka lindur, po. Në njerës të tjerë të njohur që ka lindë në Austri, që thoni ju, ka lindur Freudi. Freudi ka lindur në Austri. Sigmund Freud, ai psikologu, ai që afuste gjysmat kotë dhe i lindte këta të zieshin, po të paktën ai filloi. Plus që ai e tha atë teorinë e icebergut. Të icebergut? Jo, mo, është domethënë mendje. Se ma thuaj. Ah, të me idën edhe me, okay. Domethënë ne ç'a mendojmë ditës është aktive, kurse pjesa inaktive akumulohet nga trauma, nga gjëra që ne nuk e përdorim në jetën e përditshme, po janë të çefta. Ku e ka fajn që na tha për traumat? Mos ta kështu thënë që s'do dinim, s'do kishim trauma, se s'do dinim. Ajo është. Tash i të puna kështu. Në më dyshi për jetën. Sigmund Freud, në fakt kam dëgjuar, kam parë një hartë në fakt, që në të njëjtën kohë ishin në Vienë, atje në lagjet e Vienës, në qendër të Vienës. Freudi ishte këtu, Karl Marx ishte në vend tjetër, ku diun Stalini jetonte atje në një vend, domethënë të gjithë ishin gati në një lagje, të gjithë të njohurit që pas 100 vitesh janë bërë tani super emra. Edhe kemi ulemi e lexojmë Freudin sa herë që fillojmë për të studiuar. Prapse prap është gjë e bukur të lësh gjurmën, por zakonisht është impakti, është impakti që i lë. Po ka bërë llaç tjetër e lë gjurmë atje. Po mirë, un po them gjurmë që mund t'i bësh për njerëzimin, se nëse un për shembull lë gjurmë kot, shpjegoj ilaçin që ti mund të rinosh për 5 vite. Po. Po, shumë mirë. Është, po pra, shumë mirë. Po varion për shembull personi tjetër mund të ketë efekte, mund të pushoj zemra, domethënë varion se mund të bie edhe fama. Ka, domethënë është si shpata me dy prehje. Freudi është i papartë atë njerëj. Freudi qet drogaxhi. Ja fuste kot. Jepi, zjarr. E shaj Freudin e shkret. Freudi bëri një të mirë që vrau njërin, vrau veten. Freudi ja fuste kot për gjysmat e gjërave, themi të vërtetën, edhe nuk kishte në një bazë, por të paktën hodhi bazat e forta në psikologji dhe pastaj gjithë të tjerët kalonin. Por ai thoshte një gjë në një libër, ja kërciste, unë mendoj se është kështu thoshte, të tjerët uleshin një jetë të tërë për të provuar apo për të disprovuar, sprovuar whatever thoje si duash, teorinë e Freudit. Që Freudi ndërkohë që ata po merreshin me këtë 60 vjet, Freudi kishte bërë një 70 libra të tjerë. Merre bum me bum atje vinte rresht. Këtë të mirë e bëri, kupton? Që hodhi bazat. Po, psikologjia është e frikshme, po i kësishë. Po që i kishte gabim, s'mund thua se ti mund të dhjerë çdo lloj njeriu gabim, po i kishte ca proca kundra Freudi. Me sa di unë, këton se kam lexuar gjithë librat e Freudit. Proja është që Freudi ka zbulu psikologjinë njerëzore, po i kësishë edhe domethënë si thua është impakti që ka lënë te disa persona. Te tër shkenca, jo te disa persona, nuk për impaktin ai ka lënë më shumë nga gjithë të tjerët. Më shumë se ai Wilhelm Czekaj tjetri që është babai psikologjisë gjëja dhe gjitha këto. Teoria Freudi thot ishte që çdo njeri bie në dashuri. Jo të tërë, në mënyrë të frikshme. Jo, kaca që nuk bie në dashuri, kaca që ngrihen në dashuri. Në kur janë në dashuri bën njëri tjetër më të mirë, më të fortë. Do të ndryshojë komplet personalitet. Po, tani çdo bën njerëz që bien dashuri atë. Ja, është vetëm. Se s'mund të thuash tjetrin në një episod dhe bjerë në dashuri dhe i gdhuroj, kupton? O njëri o tjetër tani. Tani ti mund të bësh të dyja, kupton, gjë normale. Anyway, kontributi i vet. Turizmi, pavarësisht se nuk kanë dhe ata 100 milion veta që na vizitojnë në Shqipëri, siç na vizituan vjetë edhe namin, turizmi sjell 1 miliard dollar çdo vit atje,
Ndërkohë që në Shqipëri nuk i sjell se vin ata pa buksat. E vin këtu kur sen lek në Shqipëri. Vin, marrën bukë me vete, marrën makarona që në Italia, e marrën naftën që në Kroacia, kalojnë me kamper që të vënë ato në Greqi dhe nuk marrën më. Ç'to sjell tjetri që vjen me autostop me patate me vete. Vërtet kanë ardhur 10 milion, por nuk sjellin bukë, kupton? Po. Po. Nuk harxojnë. Kursimi bëhet bond veten pa ajmë, se po them diçka që s'duhet. Po, tani Austria nuk ka forca nukleare të njohura. E kanë bërë një herë, e filluan në Zwentendorf, po nuk e bën operacionale të paktën për publikun. Se pastaj çan ndodhen në vërtet nuk e dim. Edhe Austria është një nga vendet më të pasura në botë sipas GDP. Siç e dini, Vienën ka kryeqytetin, flasin gjermanisht, e kupton, po kanë flasin edhe hungarisht, slovenisht edhe ku diun ca kroacisht edhe nga jugu. 64% janë kristian në Austri, ka marrë disa pavarësi ndryshme, që të parën nga emri ka marrë 1 nëntor të 1996-s. Ka 83.000 metra katrore, dhe në trefishi Shqipëris, edhe popullsinë ka 9 milion banor. Ato njerëzit i kanë 107 veta densitetin për kilometra katrore, 100 i ka Shqipëria, edhe GDP-in e kanë 58.000 dolar në vit, aq marrin mesatarisht. Do me marrin një 500 në muaj ata. Edhe ne u qajm hallin këtu që i kanë ujvarat të shtrëmra apo të drejta, ta Freudi kështu apo kështu. Fikso Shqipënia, po gashon. U... Me ekonomi. Ne jemi pak më për... 10 fishi. Sorry. 10 fishi. 10 fishi, që në qofse kuni çmçakis bën 500 lekë, atje duhet bëj 5000, një pako çmçakis. Në qofse atje bën për shembull hyrja në ku diun në oper 20 euro, këtu duhet bëj 2 euro, por ndryshe është shtrënjë qofse bëri 3. Kjo është, e kupton, qofse marrën 10 fishin anë, qofse bileta bën 2 euro, që është shumë, këtu duhet bëj 20 cent. Qofse letani, Lena, aman. Çfarë kurrë na ton ara, Lena. Jetojm si për si për halle. Na fikën drita të njëjtë. Tu ti. Kan kur ai moment. Kur punojnë ka 22 ditë pushim që paguhen. Po. Po. Edhe 13 ditë kanë pushime të tjera. Domethënë janë 35 ditë pushime. Oh, të keq. Punojnë 45 orë në javë mesatarisht, më shumë nga të gjitha vendet e tjera europiane. 45 orë në javë punojnë. Ndaj kanë lekta. Po. Kanë bërë regulacionet, kanë qenë të parët në botë që kanë bërë regulacionet për fermat organike, pra s'mund ta quash bio ti nëse s'është bio një gjë. Edhe shumë gjëra të tjera, të cilat mund t'ua themi rrugës nëse keni akoma kuriozitete. Ajo e Austrisë mbaron .at, sepse .au mbaron Australia, .at është Austria. Numri i telefonit fillon me 0023 ose +43. Të ardhurat u thash 58.000 dollar në vit. Mesatarja, ja, edhe janë të 17-et në botë. Kot, më duket se kemi diskutuar. Sa e kemi ne në vit? Mos e diskuto. Rritani pse qëllon atje ku na dhe më vrazë. Vazhdojmë për Austrinë, jina mirë. 5.000 në muaj, ne kemi 5.000 në vit. Në vit, domethënë mesatarja 400 në muaj. Domethënë kur thua mesatarja 400 në muaj, kamarieri merr 200. Ndërkohë aty kamarieri merr 2000. Natë keqë. Po nëse, domethënë prapa aq mirë sa Monakoja nuk jemi. Nuk janë as ata, sa Liechtensteini, sa Luksemburgu, Bermuda, Irlanda, Zvicra, Norvegjia, tërë këta janë më përpara Austrisë. Imagjino të kaloj Estonia, Lituania, Singapori, Katari, Shëbaja, Isle of Man, Islanda, Danimarka, ishu i të Faroe, Channel Islands, Australia, Hollanda, San Marino, e pastaj vjen Austria. Që kanë keq këta, që kanë keq. Po ka vajtë Monakoja, ka vajtë 200 e ca mi mesatarje, se normale, Monakoja vetëm miliarderet venë. Po çna duhet ne rëndica ti është njerë i mirë, kupton? Kanata byrek tre këndë siç kemi ne. Jo. Do thuash ti më nek sa kanë mund ta porosisin të vëmë me aeroplan. Byrek A klasë. Po më vjen euro që janë biletat për në Vienë, valla, e porosit edhe të vjen atje fiks në vend të parë fiks, e kupton, të vjen me aeroplan brenda ditës. Po ku diun, nuk e di, nuk shumë i mirë është Austria, një nga vendet më të bukur në botë. Totalisht u sugjeroj që të veni. Është një nga vendet që totalisht duhet veni, jo vetëm në atë në Vienë, po edhe në vendet e tjera siç sugjerova, si për shembull në Salzburg apo në Graz apo në Linz. Jo në Linz këtu, në Linz atje, ose të paktën në Innsbruck edhe në këtë pjesën këtej të Alpeve. Tani, me ato që pash unë, Vienna që 26 euro, Innsbrucku 92 euro, mund zbresh në Vienna dhe t'i bjesh vërtal, veç dhe një gjyrë në Bratislava. Si pas 10 euro pik travelit, keni një bilet në 3 deri në 10 pril, veten 3 dhe kthej në 10 pril, 26 euro. Mund t'a gjeni tek 10 euro
Travel 46 euro. Me këto që u thash, mund them të shkojmë shpejt e shpejt në një break të shkurtër, që se u gëzuam shumë për për jetën në Austri dhe kthehemi pas pak me disa lajme të reja, me disa gjëra që kanë ndodhur në për botë, të diskutojmë dhe të flasim.